Përshëndetje të gjithave. Përshëndetje. Gëzuar të gjithave. Më lejoni që në shenjë respekti, mirënjohje për gjithë sakrificën dhe kontributin tuaj, t'ju dhuroj një lule në ditën e gruas. Gëzuar. Gëzuar dhe juve. Gëzuar. Gëzuar dhe kërëshë. Gëzuar. Gëzuar, faleminderit. Gëzuar dhe faleminderit për punën që keni bërë e që bëni çdo ditë. E vlerësojmë maksimalisht. Gëzuar. Gëzuar. Me mirënjohje. Dua që t'ju uroj gëzuar 8 marsin. Kam zgjedhur që të jem këtu mes jush sot dhe në emrin e qeverisë shqiptare, në emrin tim si ministre, por edhe si grua, si nën, t'ju uroj nëpërmjet jush, ekipit të grave të spitalit COVID-2 apo Shef Qetëndroqit, të gjitha gratë dhe vajzat që punojnë në sistemin tonë shëndetësor, për gjithë punën, për gjithë profesionalizmin, për gjithë sakrificën e një viti jo të lehtë. Mirënjohje për sakrificën tuaj. Keni tashmë prej një viti që luftoni çdo ditë, që punoni çdo ditë orë pa orë, me orë të zgjatura. Keni një vit që po përballoni më shumë se kushdo tjetër në të gjithë strukturat e tjera, një peshë dhe një ngarkesë me të vërtet të madhe, sepse keni në dorë kujdesjen ndaj pacientëve, keni në dorë kujdesjen ndaj atyre të cilët sot më shumë se kur ka nevojë për ne. Përgjatë një viti jo të lehtë, ju treguat që keni qenë lartësinë e detyrës. Keni treguar me profesionalizëm dhe vetmohim të lartë që i keni shërbyer qytetarëve, që i keni shërbyer atyre që kanë më shumë nevojë. Sistemi ynë shëndetësor përbëhet nga 60% gra. Gratë janë kolona që mbajnë sistemin tonë shëndetësor. Janë më shumë se 17.000 gra që punojnë në sistemin tonë shëndetësor nga qendrat shëndetësore, mjekët, infermieret, në sistemin spitalor, kudo në strukturat tona të epidemiologjisë, pra kudo sistemi ynë është mbahet nga gratë. Zgjodha për të qënë me ju sot, pikërisht në spitalin Shef Qetëndroqi, 311 gra punojnë në këtë spital, luftojnë çdo ditë me të keqen kundër virusit dhe armikut padukshëm dhe japin më të mirën nga vetja për t'i shërbyer tjetrit. Dhe unë dua që sot ju, stafi i Shef Qetëndroqit, por nëpërmjet jush të gjithë ekipin shëndetësor, të pranoj mirënjohjen, respektin dhe të gjithë falënderimet tona në këtë ditë të gruas. Gratë po ndryshojnë botën dhe secila prej jush është një grua e cila ka sjellë ndryshimin në sistemin tonë shëndetësor. Mirënjohjen tonë e tregojmë jo vetëm çdo ditë në mbështetjen për punën tuaj. E tregojmë çdo ditë në të gjithë investimet që ne bëjmë në sektor për t'ju mbështetur direkt nëpërmjet përmirësimit të kushteve të punës. E tregojmë dhe po e tregojmë në mënyrë të vazhdueshme me mbështetjen direkte për sa i përket rritjes pagave me 40% pikërisht në këtë vit nëpërmjet bonusit special prej 1000 euro dhe 500 euro për shërbimet mbështetëse ku kanë përfituar më shumë se 4000 punonjës të shëndetësisë. E tregojmë në mënyrë të vazhdueshme me mbështetjen për profesionistët tan kudo në sistemin tonë shëndetësor dhe jam e kënaqur që finalizojmë brenda kësaj jave vaksinimin e të gjithë personelit tonë shëndetësor me synimin për ta mposhtur virusin dhe për ta kontrolluar këtë pandemi e cila ka prekur mbar botën dhe vjen një herë në shekull dhe me cilën jemi duke u përballur pikërisht fal forcës së çdo punonjësit shëndetësisë. Di që pjesa juaj këtu janë ata të cilët duhet të lënë tashmë detyrën sepse kanë qenë në detyrë turnin e dytë dhe turnin e tretë, pra gjithë ekipi tjetër ose pjesa tjetër e ekipit është tashmë dhe po vijon shërbimin ndaj pacientëve dhe këtu janë vetëm pjesa
e armatës që lë pra detyrën për sot dhe rikthehet nesër në punë. Shpresoj që ashtu si kurse ja kemi dalë dërim sot, t'ja dalim dërin fund dhe jam e bindur që një ndër arsyet që ne do t'ja dalim është pikërisht forca e madhe e grave në sistemin ton shëndetësor dhe pikërisht se cila për jush që vijon, punon, sakrifikon çdo ditë në të mirë të tjetrit, në të mirë të qytetarve, në të mirë të pacientit dhe në të mirë të shoqërisë tonë. Ndaj, shumë faleminderit dhe njëherë për ulje me ndërim për para jush, për para punës tuaj dhe sakrificës tuaj të përditshme. Ju falenderojmë që zgjodhët të spitalin tonë për të na përshëndetur për festën e 8 marsit. Por një falenderim akoma më i madh është për gjithë këto gra, të cilët kanë një vit që nuk reshtin së punuari dhe nuk reshtin të japin kontributin e tyre për këto të smur, të cilët kanë nevojë për shërbimin dhe për trajtimin dhe për duart e këtyre vajzave. Unë gjithmonë e kam thënë që puna që bëjnë këto vajza, puna që bën personeli shëndetësor, është një punë për t'u admiruar. Është një punë e cila nuk ka vlerë, është një punë e çmuar, sepse këto sakrifikojnë veten dhe familjet e tyre në këtë punë. Dhe këtë duhet na e kuptojnë që të gjithë populli, që neve punojmë deri në pikën tonë të fundit për të shpëtuar një jetë dhe jetë pas jetë çdo ditë pas çdo dite. Pasuria jonë më e madhe e të gjithave ne është minjoja dhe respekti, falënderimet e qytetarëve dhe pacientëve që nuk shprehin minjohen për jetët e shpëtuara dhe na bëjnë ne të jemi obligativ që ta vazhdojmë më tej këtë luftë dhe do ta vazhdojmë derisa të krijohet mundësia e kthimit në normalitetin e jetës. Është fest dhe ne jemi këtu. Është fest dhe grat, vajzat, nënat, motrat që kanë zgjedhur profesionin e mjekut apo të infermierit janë këtu me përkushtim dhe me devotshmëri të jashtëzakonshme për të shërbyer njerëzve që janë në vështirësinë ekstreme, pasi këtu ne përballemi me pikun e pandemisë, me rastet më të rënda dhe vujtja jonë është dyfish, është fizike, por më shumë është shpirtërore dhe psikologjike. Dhe për një vit pandemie ne kemi harruar festa tradicionale. Festa jonë më e madhe është sfida ndaj kësaj smundje, festa jonë më e madhe është shpëtimi i sa më shumë jetëve. Jemi këtu një ekip i tërë, vajza, gra, por edhe pjesa tjetër, në cilin do sektor për të mbështetur fort njëri tjetrin, për të luftuar fort dhe për t'ja dalë mban. Gëzuar të gjithave, faleminderit, faleminderit. Gjithë të mirat.